Nëse deri në fund të muajit kurrik rruga e Shirokës nuk përfundon plotësisht, prefekti I qarkut Shkodër Paulin Radovani do të dërgoj dosje në prokurori. Kështu u shpreh prefekti pas një takimi që pati në bashkinë Shkodër edhe me përfaqësues të fondit shqiptar të zhvillimit. Jam alerg se sa të kena fillu takimet, një ballafaqim kena bua me kryetarin e bashkisë, me shefin e urbanistikës, me bashkisë në qipa mëllet, me përfaqësueset e fondit shqiptar të zhvillimit, Për me foli fije për situatën që janë në rrugën e Shirokës. Nuk ka koha ma me pritë që edhe I herë me thonë jam arra në nënor, jam arra në dhjetor. Që ishte ndërqimi në hymje të rrugës, punimet që kanë metë rrëthimi ose mërojtja që I bëhat ata përmakte famshëm rrugës, qenëra në Shirokë, lulisht edhe qenëra lënë shumë për të shru. Firma që pa për punimet të rrugë Shirokë, se firma shkëtane, ka I herë të mushet menja, edhe për I kinet me pasken, nështë ta kishte marru ma për para. Nëse derin fund të mojit korek, aty nuk do të ketë në rëshime, unë kontaten do t'ja japë prokurorisë. E njajta histori ka ndodhë me ujësjelsin e Shirokës, kanë pi ujë ma shumë se kur ka keni pa ba më ujësjelsit, të s'ka ujë heqë për ujësjelsit, Janë dhënë edhe 19 milion lekë të reja për I qeverisë për me vazhdu punimet, nuk ka bërë si tender as kujtë. Prefekti Radovani thot se nuk po zbatohet si që duhet kontrata për rrugën e Shirokës dhe se punimet po bëhen me ritme të nga dalta. Rruga Shirokës dhe të zvërriset si të jo zvërriset, unë I kam thënë përfaqësueseve të fondit shqiptar zhvillimit sëtë, se bashkia nuk e kishte kopjen e kontratës, për që ka bashkëpunu me ta, që unë si prefekt da t'jem ajtë që da t'a qejtë dosje në prokurori. Ka një kontrat, pëse s'patohet? Sepse ne pretendom me bërtit me bashkëpunu në esër, dhe me bashkin që rruga Shirokës mu bashkëtu dhe në zoge e mundësisht në kraj. Me atë rritem që I bëpunohet atje, ne për ata përmak për në zëndim një prep. Gjatë takimi që u zhvillua në bashkin Shkodër, është rënd dakord që punimet të përshpejtohen për rrugën e Shirokës e cila vion të jetë pa përfunduar krejtësisht, duke u bërë kështu sërish objekt debati.